Të paktën 17 ushtarë indian humbën jetën si pasojë një zjarri masiv në një depo armësh në shtetin perëndimor të Maharashtrës. Zyrtarët e ushtrisë thanë se zjarri në depon pranë qytetit Nagpur shkaktoi një seri shpërthimesh, duke bërë të detyrueshëm evakuimin e banorëve nga fshatrat rreth bazës. Zjarfiksit aktualisht po përpiqen që të çojnë zjarrin, i cili shkaktoi gjithashtu edhe 19 të plagosur. Sipas mediave, dy prej viktimave janë oficer. Shkaku i zjarrit është ende i panjohur, por jo zyrtarisht ushtria indiane ka përjashtuar mundësinë e një akti terrorist. Zjarri shpërtheu të martën në mëngjes dhe u përhap me shpejtësi në depon e armëve. Mediat lokale raportuan se mbi 1000 civil u evakuan nga zona rreth bazës, ndërsa predhat fluturonin në të gjitha drejtimet. Incidente të tilla fatkeqësisht nuk janë të ralla në depot e armëve në Indi, ku siguria kritikohet shpesh. Në vitin 2010, një zjarr në Panagar shkaktoi shumë shpërthime municionesh, por përfundoi pa viktima. Në 2007, një tjetër zjarr në një depo armësh në zonën e Anantangut në Kashmir bëri të detyrueshëm evakuimin e mijëra personave, pasi predhat e ndesura nga zjarri binin si breshë mbi zonat e banuara.